Filimi raundit par të vaksinimit në shtetet e bashkuar shënon një pikthese në betejën kundër COVID-19. Si të shmitare e vuajtjeve dhe vdekjive të pacientve me COVID-19, infermjerja e një për njësive të kujdesit intensiv Sandra Lindsay nuk e zitoj të ishte para në radhë. Shpresoj që kjo të të shënoj filimin e fundit e një periudet të trisht një historin tonë. Vaksinat vinë e një kohë kritike, ndërsa numrit të vdekurve në shëbëa i ka te kaluar të 300.000 vetët. Pandemia vazhdon të mbingarkojë spitalet dhe të shkatërrojë ekonominë e vendit, por sekretari i shëndetësisë dhe shërbimeve njerëzore Alexa Zar thos se shpresat po ndizen duke i referuar dërgesave të para të vaksinës së Pfizerit, planifikuar për të shpërndarë në 636 pika të ndryshme në gjithë vendin, si dhe një vaksinë të dytë që pritet të miratohet nga administrata e ushqimit dhe barnave gjatë kësaj jave, ndoshta të premte. As we speak, vaccine is arriving at site. Dërsa flasim, vaksinat po mbrinë në pikat e përcaktuara kamion dhe aeroplan në pronësi të UPS-it dhe FedEx-it, po i dërgojnë këto produkte që shpëtojnë jetë në vëndet ku Amerikanët do të vaksinohen. Gjatë kësa jave, po dërgojnë 2.9 milion doza. Fushata imunizimit masiv nisi me ato grupe që konsiderohen në rezik të lartë për të infektuar, si që janë punojnë e kujdesit shëndetsor dhe banorët e azileve. Vaksinimet për publikun e gjërë nuk pritë të fillojnë dheri në fund të pranverës së vitit 2021. Kojë mjaftu është ekspertët për të bindur skeptikët the existence of the vaccine alone Vetëm vaksina nuk i jep fund pandemis. Ajo që nevojitet është një popullatë gatshme që ta pranojë atë. Pasojat shkatrruese të, të pandemis shkojnë për te i shteteve të bashkuara, ndaj ka nevojë për një qasje shumë palshe për të dhënë asaj fund, thot eksperti i sëmundjeve infektive, Dr. Bill Petri. Unless... Ne nuk do të jemi në gjendje ta vendosim atë në kontroll nëse nuk kryejmë vaksinime në të gjitha vendet e botës. Në të kundër do të kemi shpërthime dhe problemet vazhdueshme. Disa vënde përfshirë mbretërinë e bashkuar dhe Kanadan ka në autorizuar gjithashtu përdorimin e vaksinës e Pfizerit. Si pas organizatës botërore të shëndetsis janë më shumë se 50 vakcina kundër Covid-19 që po të sojnë të kënjërzit në gjithë globin. Gjdo vaksinë ton ekspertë do të ishte e mirë pritu në garën për të dhënë fund pandemisë.